Deri tani, të knaqët situata, shembull e shefni e në vetë nëpër seanca, nuk jena të knaqët se në bankën e të akuzuarve mungojnë e në persona tjerë, për deri se sa edhe prokuroria nuk intervenon të fute personat që duhet të futen në listë për të dëna, edhe sot e dëshmoj edhe një herë prokuroria atë turpin e vetë që mjedis seancës kajnë ardhë mbrohën se na kanë dhënë një ndihmë financiare neve familjarëve për dhimbjet e atnatshme, edhe mbrohën me këtë akuzë që këto i ki muhabet i vejnë këto që lipin këta. Ama nuk është çështja të mbrohën këshau, po është çështja të folet për çështjen e zjarrit, për materialet që janë përdorur, për këtë gjëjet se gjithë përfundoje kjo. Po kjo është pika e korrupsionit, që nuk është hap lënda për çështjen këtë komplet, po është hap lënda ka pat PP aparat, a s'ka pat PP aparat. Do me thonë, kjo i ven se dhe e vetë si ta përshkrajnë, nuk ka këto seriozitet. Këto duhet të hapet lënda si duhet, jo a ka pat PP, a s'ka pat PP aparat. E në këshau që dashona me seancat e vijimit, farë përfundimi di japin. Po, patëm reagimin sepse i kisha të ndjenjat e meja e në kur ma përmendën babën e në vllejnë, se dëkush i ka dhonë ndihmë financiare e bona publikisht, ndoshta mund dëni fjali të kisht eskalau, merë po problemi është se une nuk e kërcnova fakt personat ataj, nëse ma lejon gjigji, do me thonë ato mbrohen se na kanë dhonë ndihmë financiare, nëse e lejon gjigji, shteti, gji me këto lloj ato si mbrohen, e në unë dhe vras një 20 veta, 30 veta, e në dhe va paguj, nuk ka 30.000 euro ato si pretendojnë, unë dhe vu ka 60. Nëse ma lejon, këtë e thëmë publikisht, e një rej deklaratës tim mbas deri në fund. Gji unë nuk kum gabau asë brenda në gjyq, po ju më shpreh me ndjenjat e moja nuk e toleroj vitin të luje dëkush ataj. E në duhet t'i veje turp atij avokatit ta përmend atë çështje ataj. Se sikur se të kishin konë antarët atij të familjes, ta shohëm aj se si dhe ndjehet. E në jam i diskriminau për shtetit, për këtë qeverisë që deklaratat e moja s'janë marrë parasysh, kum qeni lënduar s'janë marrë parasysh, plus atë mbrëmje më kanë dhonë, do me thonë, infuzione, shembull, gjoja që ma kanë hupën e mendën. Si ma kanë hupë mendën? Më kanë dhonë, shembull, dopinge, gjoja që më ditë folja s'jenë. Që kjo është ajo e jemja që kisha për ta thënë.